tash një keq fare me djanën, një llaf e thash un kaq thash. Unë pse nuk e dhash cigaren me. Hajde, hajde më tha mu. Tha mu më ma bofsh më mirë tha mu. Iko. Sa shkova për jashtë thash, pas ka lezet thash, pse thon? Pas ka lezet thash kur pika Robi nominim. Hera parë thash i shoh 8-8 i thash profesorin i thash po e shoh i thash po bë muhabet i thash me burimin se nuk i nuk i kishte thon as mirëmëngjes ndonjëherë, po me nominimin thash boka çuditëra. Mirë, pas po thoshte që njerëzit që thoshte edhe ti këtë punë, unë me gjithë i zoj në rregull, e kupton? Po ajo që është më e bukur e thash, kush ishte? Po pash e thash me Vlanin, me Kresën, fillon do duke qesh, e kupton? Se në fakt edhe i thash, po shkoj dhe unë i thash, po mblidhemi ne të nominuarit. Jo. Edhe pse s'do bëjmë. Tash më bëti se të bëfisim diçka serioze për punën e bullizimit. Po kjo s'ka për të folur seriozisht, se kjo. Jo, tash është të fol seriozisht, e pyeta ç'ka problemi ke. Do të flasim seriozisht. Sa ç'ka problemi ke? Edhe po më tregon tash. Ç'ka problemi afër? Jo, kam pas probleme. Por çfarë, me bullizimin ti? Po kush? Ke pas, njeriu varet si e pranon, si e pret. Si studente kur jam kanë kum pas probleme. Do të themi gjithë të gjithë në Tiranë, edhe të thotë shoku. Në Tiranë, të gjithë to që do në gjimnaz, kur kam qenë në gjimnaz, do kam shkruar shumë i vogël, por kur kam qenë në gjimnaz, ka qenë Tirana ka pas probleme këto që vishin nga rrethet. Problem shumë i madh ka qenë. Shumë zimë qenë nga kopja futferizaj, më ardhën Prishtinë. Po edhe çet probleme kum pas. Po. Pritesh. Po në Tiranë ka qenë shumë e frikshme. Dhe ka qenë i shpejtë thoshën erdhën ata ardhurit. Po. Se katonar. Edhe çet probleme kum pas. Pritesh. Erdhën katon. Kjo ka qenë një nga më të frikshmet. Edhe ka qenë përjashtimi nga shoqëria. Do të përjashtohen ata. Mbledheshin gjithta që ishin nga qyteti ose që kishin edhe 10 vitën përpara dhe nuk e afrohen këtë fare. Dhe ai Robi për shkak të gjithë nushin basketboll. Ky rritë vetëm i shikonte, domethënë, ke pasur ta qeshnin e tallin. Problemi nuk qëndron ke ata, domethënë problemi nuk qëndron ke ai personi. Problemi qëndron ke ata. Të bullizuar janë ata, sepse ata kanë pasur një problem përpara dhe për të nxjerrë natin dhe dufin e tyre, si e nxjerrin? E nxjerrin duke marrin hak ndaj dikujt që është i pafajshëm. Por unë duhet ta shih pambrojtur, po unë duhet ta shikoj këtë gjë dhe them, më fal, pse duhet bullizohem unë se që kanë pesë të bullizuar më përpara? Po, ti s'ke pse ja pranon bullizimin aty? Po, tash ti po vjen po më fol mua çështo aty e kanë çaj që i parim ke bullizuar. Tash se ti e ke pru vetë atë gjë. Tash kjo që ti je i bullizuar vetë. Ta the, jo s'ka bullizuar. Domthonë për sjelljet e tua, jo se për sjelljet e tua. Bullizim sepse ti je tua. Cigare që ja ki edhe arionin një cigare për tamë. Që ja ke. Vish pak se jam të fol një tim shumë. Jo, jo. Jepi cigare, jepi. Hajde to. Jo, se kam këtu. Po jo pra, jepi cigare. Jepi cigare, unë kam këtu. Jo, jo, pas edhe cigare nuk fol. Unë ngrije ta i 40 vjeç. Unë nuk. Unë si çona gjatë jam e shkuën s'kthej na. Mund shkosh, vazhdo. Profesori s'mund presi 2 orë aty kur çohesh ti. Tash jo, më vlasë. Apo ja pra atë. Seriozisht apo tash? Po da për shet. Po jep ja pra cigaret tash se po bëj shaka. Po se kam çtu e kam dikun tjetër, jam. Po njerit ta kërkonin sen ti.